Shpërthimi i një bombule gazi rrezikoi të prodhoi tragjedi në një familje në qytetin e Bulqizës. Ka qenë ora 10 e mbrëmjes ku brenda kësaj banese u regjistrua shpërthimi i pasuar nga flakët. Në banesë ndodheshin e zonja e shtëpisë bashkë me vajzën, që fatmirësisht nuk morën plagë, por dëmet materiale siç shihet janë të mëdha. Plasi bombë, doli flaka, su hapi dera mbyll. A në mesi ka hapëm derën, hapëm me ke qetër, le për më zashpizër fixën edhe. Sa pjestar ishën në rëdhe? Me në me shumë me vajzën, voci djani ishte për jashtë. Zjarri u vunën kontrol falëndërhyrje së forcave zjarë fikse, por shpërthimi ka shkaktuar dëme edhe tek fqinjët e familjes që jeton në katin e 5 të një palati në Bulqizë.